Mirëmëngjes dhe mirë se vini shikues të nderuar. Takohemi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin e përditshëm Shtypi i ditës dhe ju. Sot jemi në ditën e tretë të muajit mars, një muaj i cili ka nisur para 3 ditësh dhe shpresoj që të jetë i mirë për ju dhe për familjet tuaja. Do të jemi si çdo ditë tjetër në këtë transmetim të drejtë për drejtë deri rreth orës 8:30 minuta për të ndarë me ju fillimisht titujt kryesor të gazetave dhe më pas do të jemi në hapësirën e telefonatave aty ku do të diskutojmë së bashku një temë dite e cila në fakt sot është interesante edhe për nga mënyra se si është ndërtuar, por gjithashtu edhe për vetë atë se çfarë më përmban. E zbulojmë një herë pas titujve kryesor, fillimisht shohim më gazetat e para si çdo ditë tjetër është shqiptaria.com që sot hapet me kryeartikullin Ftesa e Ramës, opozita e ndarë për dialogun Lëkunden, LSI dhe Partia Republikane. Basha refuzon ftesën e Ramës, përfaqësues të LSI dhe Partisë Republikane pro dialogut, kreu i Partisë Demokratike, takimin e kam vetëm me qytetarët në protesta. Partia Socialiste paralajmëron Bashën dhe Kryemadhin, mos guxoni më të godisni institucionet. Ky është titulli kryesor të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 43 dhe ku gjithashtu do të gjeni Austria, Bashkimi Evropian të hap negociatat, Shqipëria në rrugën e duhur. Ambasadori Çek, ftesa e Ramës për dialog, sinjal i mirë. Kështu hapet shqiptaria.com për ditën e sotme, ndërkaq në brendësi të kësaj gazete keni mundësi të lexoni letra publike ish pronarët mbyllja vlerësimit të dosjeve, s'dha zgjidhje për pronat. Paralajmërimi i shoqatës, Strasburgu dhe gjykata kushtetuese do të kthejnë ligjin 133 fraksion 15. Në faqen 6 e gjeni të plot shkrimin. Masakra në Ishblok dorëzohet Ervin Mata. Ja plani për të nxjerr pa faj atë dhe ishkomandon. 5 muaj Arati i fejuari i Elvana Gjatës i dorëzohet drejtësisë. Alibia nuk kisha lidhje. Elton Qyno zbar detajet në faqen 9. Mëtej, do të lexoni zbulimet e vettingut, kryegjyqtari me fat jasi i kaluan 100.000 dollar në llogari. Kryetari i gjykatës së Shkodrës, apartamente dhe makina të pajustifikuara shkarkohet në faqen 5 nga Adriatic Doçi. Tiranë vodhi patatina për fëmijën, gjykata e dënon me 4 muaj burg, në faqen 8 ngjarja çuditshme, zbardhet dosja, dëshmia si djali vrau me çekiç babain dhe hodhi në liçen në faqen 10. Zgjedhjet spahiu kreu i ri i komunitetit musliman, gurra fituan gylenistët. Me 59 vota pro, nën kryetari i komunitetit musliman shqiptar ka fituar zgjedhjet e djeshme. Mëftiu i Tiranës konteston rezultatin. Në faqen 7 gjeni të plot të shkrim, dërsa më tej keni mundësi të lexoni këndi i ekspertit, implante dentare çfarë janë dhe kushtet kur duhen bërë. Marsida Belçaku, mjeke stomatologe, sqaron për Report Televizion avantazhet e kësaj ndërhyrje në faqen 11. Së bashku me të përditshmen shqiptaria.com, si çdo të diel tjetër vjen sot edhe suplementi Rilindasi, ku do të lexoni 100 vjetori Mojsi Zaloshnja, shkrimtari që luftoi për lirinë dhe diturinë, nga Asqiri Diko në faqen 12. Nga faqja 13 deri në faqen 20 të tjera shkrimet të Rilindasit, edukimi dhe sportet në botën ilire, fama e epidamnosit në lojrat olimpike nga Jani Koçillari. Nxënësi i Kadares kujton si ja botoi poezit shkrimtari i madh në 85-ën, Ismet Mehmeti. 45 vjetori i pushkatimit Sokol Teme Sejko, djaloshi që sfidoi vdekjen nga Enver Kushi dhe Ylli Polovina 1943-1946, historia e misionit ushtarak shqiptar pran komandës aleate në Bari. Do ishin titujt kryesor të gazetës shqiptaria.com për këtë të diel me të cilën kemi hapur edhe shtypin e ditës, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja Panorama që për sot hapet me kryeartikullin Flet Artan Lame, kadastra, dy skemat për pronat me mbivendosje. Kreu i Aluiznit shpjegon si do të funksionoj kadastra, qëfar ndodh me legalizimet dhe si do të hipotekohen pronat me mbivendosje në faqen 6. Dorëzohet pas 5 muaj Ervin Mata, qëfar tha në polici për masakrën në blok në faqen 8 dhe 9. Dëshmia 31 vjeçarit për përplasjen me Ervis Martinaj, detajet i gjeni në faqen 89, pra në brendësi të gazetës Panorama për ditën e sotme. Djegje mandateve, Meta apel për bashkëpunim, Basha refuzon Ramën, nuk ka negociat me Krimin në faqen 2 dhe 3.
Prokuroria, trafiku si u zbuluan 2.5 ton kanabis në port në faqen 10. Polemikat, Bujar Spahiu zgjidhet kreu i ri komunitetit musliman, reagon Ylli Gura në faqen 4 dhe 5. Sekretet që kemi ndarë në dhomën e konviktit, Helena Kadare letër pas vdekjes së Sadia Agollit. Suplementi Unë Gruaja, letra e shkrimtares për të bijën e Agollit, takimi i fundit në dhjetor, premtimi që nuk mbajti dot. Ndërsa, në foto shohim Helena Kadare dhe Sadia Agollit dhe gjithashtu Meri Lalaj pas vdekjes dritërorit. Në brendësi të kësaj gazete për ditën e sotme do të gjenim, ullëzimi ndryshon llogaritja e taksave për makinat, në faqen 7 vjen i plot materiali, ndërsa keni mundësi të lexoni edhe opinionet të cilat vijnë sot në faqen 21. I pari në rubrikën Vath në vesh, ha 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 nga Edmond Tupja, dhe Identiteti nën kurthin e shijeve nga Agim Baçi në faqen 21. Kjo ishte faqe e parë e gazetës Panorama me të gjithë titujt kryesor të saj. E lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, është gazeta Tema e cila për sot hapet me krye artikullin ja ku ngjarjet paralele në Tiranë dhe në Podgoricë, pra ja ku ngjajnë ato. Skenari Malazez, presidenti, çfarë kanë të përbashkëta aksionet e opozitave në të dy vendet ku edhe protestat i bëjnë të njëjtën ditë dhe me mjete të njëjta. Një analogji e zhvillimeve që kanë ndodhur dhe përplasjet si pasojë e ndikimit që bie ndesh me politikën shqiptare. Në brendësi, keni mundësi të lexoni të tjerë shkrime. Intervista Vasili, këngëtari bullgar që këndoi Shqipëri o nëna ime, në faqen 12 dhe 13. Letërsi, cikli poetik i Andrea Danglit dhe recenze Sadia Agollit për librin, në faqen 10 dhe 11. Dosier rezistencës Miloševićit kur kuptoi se SBA po ndryshonin Ballkanin, në faqen 14 dhe 15. Dhe high-tech, YouTube merr masa pas akuzave, ndalon komentet për videot për fëmijë, në faqen 16 dhe 17. Artan Lazaj në faqen 4 dhe 5, ish antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, parashikon se ç'do të ndodhë pas djegjes së mandateve. Mesfushori i Tiranës, Edon Hasani, rëfen derbin, meritonin fitoren, barazimi na u duk si humbje. Intervista, mesfushori lideri Bardhe Bluve analizon takimin kundër Partizanit, momentin e mirë që po kalon skuadra e tij, si dhe objektivin e klubit. Editorial nga Mero Baze, sikur po zgjedhim kryemyftiun e Stambollit. Në kujtimet e ti për ardhjen e princ vidit në Shqipëri, Medi Bejfrashri përshkruan negociatat e ti me klerin katolik dhe atë musliman në Shkodër në vitin 1914 në përpjekje për të pranuar autoritetin e princ vidit. Pas i takoj muslimanët, ata parashtruan disa kërkesat të tyre që mbreti i ri tua njënjte përfitimet që kanë pasur në kohën e sultanit, por përgjigjen përfundimtare do t'a jepnin pas i të vinte haberi nga Stambolli, në faqen 8. Opinion nga Bledi Lumani, këtu vidhet edhe Zoti, jo më njeriu, një njohur nga Shtetet e Bashkuara ishte duke më pyetur për shkaqet e protestës në Tiranë. Ja shpjegova shkurt, se shkaku zyrtar është pretendimi për vjedhjen e votave nga Edi Rama. Kur më pyeti kush proteston, e pata pak të vështirë t'ja shpjegoja. Është dikush që ka bërë masakër me vjedhjen e votave dhe jo vetëm ndër vite, por tani ka reflektuar dhe kërkon zgjedhje të lira, i thash. Analiza nga The Economist, a mund të përdoret nacionalizmi për mirë. Intervist me Jael Tamir, presidente e kolegjit Shenkar në Izrael dhe një ish politikane. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema për këtë ditë të diel. E lëm pas për të shkuar tek e përditshmja dita që për sot hapet me krye artikullin, ekskluzive nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Geri Kokalari, pjesa e dytë të intervistës, Shqipëria, Rusia dhe fqinjët. A dëshiron Rusia mos pranimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian me qëllim qasje në një port të Adriatikut dhe a kanë lidhje trazirat e fundit në Tiranë me këto synime?
Si do të reagonte Athina si pas Kokalarit nëse Shqipria kërkon zyrtarisht Aleksandrin? Pjesa e dytë e intervistës me Kokalarin, përse i rikthehet çështjes kanabisit, por duke e parë tani si një mundësi fitimi për Shqipërinë. Disa shifrat panjohura lidhur me këtë industri në rritje. Përse shqiptaru amerikani njohur mendon se Shqipëria po ecën përpara për të qetësuar një bashkim evropian, i cili ndoshta nuk do të ekzistojë kur Shqipëria të jetë gati për të pranuar në të në faqen 2 dhe 3. Gjithemi në krye për të parë të tjerë tituj, struktura e ekonomisë peshqit e mëdhenj po han të vegjlit. Ekonomia shqiptare po e ndryshon strukturën e saj, teksa të vegjlit po bien dhe të mëdhenj po fuqizohen, si po rrezikohet një segment që ka patur rreth 30% të të punësuarve në ekonomi në faqen 8. Shqupi duhet të kthehet në spital ushtarak nga Arben Duka, vargjet si çdo ditë tjetër në faqen 6. Unë stomatologu jam kundër urdhrit nga fotototi në faqen 21. Të tjera shkrime në brendësi, Max Velo, arkitektët ja shitën profesionin politikës, shkatrimin pra e quajnë rijetizim, analiza në faqen 12. Në brendësi, paradokset politike sipas Max Weberit nga faqja 16 deri në faqen 18 nga Mojkom Zeqo, rubairat e rikënduara Shqip nga Fanoli nga Nasho Jurgaci. Zgjedhjet në Komisionin Musliman të Shqipërisë, muslimanët zgjedhin kryetarin e ri, akuza për gylenist dhe erdoganist. Kush është kreu i ri? Profili vjen në faqen 10. Ishte kjo edhe faqja e parë e gazetës Dita me gjithçka të përgatitur në të, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja koha jone, e cila për sot hapet me kryeartikullin, Basha i përgjigjet Ramës, takohemi vetëm në protest. Kreu i Partisë Demokratike refuzon ftesën e kryeministrit Edi Rama, me përfaqësitë e krimit unë nuk kam çfarë të dialogoj, vendi është në emergjencë kombëtare. Në faqen 3 gjeni të plot materialin, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni, presidenti Ilir Meta takon kryeministrin Haradinaj, bashkimi i energjive sjell perspektivë. Ndërkaq shohim edhe foton e publikuar dje në rrjetet sociale nga presidenti, teksa është në shoqërinë e kryeministrit kosovar Ramush Haradinaj. Intervist Kim Mehmeti, Rama e bëri Shqipërinë vend një partijak si në kohën e Enverit, në faqen 11. Koment nga Artur Zhej, protestat, uraganin që pastron Shqipërinë nga banorët e Knetës në faqen 10 dhe forum nga Luan Rama, genti kryeministrit duhet të ndihmuar të rritet. Sekretari i Partisë Socialiste balla kërcënon opozitën, përballjes me drejtësinë nuk i shpëtoni në faqen 7. Reagimi i Jorida Tabakut, Rama kërkon dialog duke kërcënuar me gjyqe në faqen 7 dhe samiti i diasporës presidenti Meta, bashkëpunim dhe bashkim për integrimin në bashkimin evropian. Shohim edhe disa titujt të tjerë, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për integrim, Monika Kryemadhi, asnjë kryeministër i bashkimit evropian nuk e pret Ramën, mbështetja e tij ndërkombëtare është zero. Në faqen 6 gjeni të plot këtë shkrim. Fushara e mbjelljes së pemëve, velia i kemi edhe 2 muaj kohë për të kaluar numrin 100.000 në faqen 13 dhe Bujar Spahiu, kreu i ri i komunitetit musliman shqiptar në faqen 9, vjen i plot shkrimi. Nga Gazeta Koha Jonë shkojmë tek e përditshmja tjetër e radhës, bëhet fjalë për gazetën Sot që hapet me kryeartikullin, skenarët destabilizues të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim alarmojnë Brukselin dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kreu i Parlamentit Evropian, opozita luftë civile me qeverinë, ndikimi rus në prapavi. Partia Demokratike mobilizon degët, të martën rrethohet sërish parlamenti dhe blokohen hyrjet sekrete. Gramoz Ruçi i pavendosur për orarin e seancës në faqen 2. Fatos Klosi, frenat e opozitës i ka marrë Berisha, fshihet ai pas dhunës dhe djegjes mandateve. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim po bëjnë luftë vetëm për pushtet.
Mëtej, dosja e Adriatic Lallës e para që kalon në strukturën e posaçme antikorrupsion, prokuroria kërkon sërish zgjatje të afateve hetimore. Ja detajet në faqen 9. Basha refuzon dialogun me Ramën, takimi vetëm do tjetë në 16 mars, qytetarët të largojnë qeverinë e Krimit në faqen 4. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk humbet kohë, të hënën marrin mandatin 4 deputetët e rinj të LSI-s, Partia Socialiste tjetër thirrje opozitës për dialog në faqen 5. Omarov Shahin, themelimi i kadastrës së gjuhës shqipe në Universitetin e Harkovit me rëndësi të veçantë për kulturën në faqen 18. Ernest Gjoka, futbolli shqiptar duhet të ndryshojë mentalitet, presidentëve të superiores u mungon qartësia në faqen 20, ndërsa CIA zbardh detajet, ja kush ishte i besuar i Ahmet Zogu që negocionte me Jugosllavët. Tito nuk prenonte ndërhyrje ushtarake në Shqipëri në faqen 12 dhe 13. Gjobat për mos deklarimet ja sa paguen bizneset që nuk dorëzojnë brenda afatit detyrimet tatimore nga deklarata tek këstet e tatim fitimit në faqen 10. Komentet dhe analizat si çdo ditë tjetër vinë në faqen 16 dhe 17. Nga Fatos Shoqoli, buletini i kontrollit të lartë të shtetit, 1.7 miliard euro shpenzime vetëm për 2018-ën. Bardhyl Bejko sjell edhe unë refuzoj lideret e dhunshëm të kësaj opozite, edhe Gjon Neçaj jetoj lirë ose vdesë si hero. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Sot, e fundit sa i takon në të përditshme me politike për të shkuar te ato sportive, është radha e të përditshme së Panorama Sport që për sot hapet me titullin e madh, shpërthen Kuksi, presion Partizanit për Fronin. Veriorët shfrytëzojnë ndalesën e të Kuqjve, luftëtari ua bën më të lehtë. Valdetrama shënon sërish, Cungu na presin tri ndeshje flak në faqen 2 dhe 3. Skënderbeu tërbon Teutën, arbitri e bën balt. 4 gola për një pik, dursakve u ikën fitoria nga duart mes polemikave. Gjyqtari Klajdi Kola rëmben skenën në Nikodovana me gafa trashanike në dëm të të dyja skuadrave. Shkëmbi, goli i dytë ishte faull, por pas 2-0, Shehi, penalti e pa drejtë, më vjen të plas si e pësojnë. Sulmuesin Go, kam gjak bardhe dhe blu, Tirana është për Evropë. Në faqen 6, flamurtari, Polozhani, kur si në Vlorë, ju tregoj pengun në faqen 8. Shkëputet Vllaznia, Tomori merr pik në Fier, Shkodranët kalojnë edhe Korabin, Apolonia bën paqe me Beratasit pas luftës në faqen 9 dhe 11. Shohim edhe disa shkrime nga futbolli evropian. Seria A mjafton një autogol, Milan kalon Interin në faqen 14 dhe 15. Rakitic bën të qaj Realin, Barça prek titullin, Strakosha mbyll Portën, Lazio shkatron Romën. Sot Napoli Juve, në Torino mendojnë për rikthimin e Kontes. Gjermani, Bayern me pesyje fiton dhe ndjen Arom titullin në faqen 19 dhe City gdhiet i pari, United është djallëzor. Me kaq shkrime, përfundojmë shtypin e ditës për këtë të diel në ekranin e Report Televizion. Shikues nderuar, ishin këto titujt kryesor të gazetave, gjithçka e pasqyruar nga të përditshmet në faqen e parë të tyre, ku sigurisht pothuajse të gjitha e kishin titullin e madh në lidhje me situatën politike dhe me atë se çfarë është duke ndodhur në vend, pasi opozita ka djegur mandatet dhe refuzon në mënyrë kategorike të rikthehet, pavarësisht se tani më ligjërisht nuk ka më asnjë shans për të qenë pjesë e parlamentit me kërkesën për qeveri tranzitore dhe zgjedhje të parakoshme. Gjithmonë në Shqipëri një rol jo të vogël kanë edhe ndërkombëtarët, qoftë nga mënyra se si ne e perceptojmë rolin e tyre, shpeshherë vendimarrës dhe gjithmonë themi që të huajt mund ta bëjnë këtë vend, qoftë edhe nga përfshira që ata kanë në politikën shqiptare, gjithmonë të pranishëm, gjithmonë duke dhënë këshilla, qofshin në dëm të njërës pal apo në dëm të tjetrës, gjithmonë edhe duke kritikuar.
Palët politike shpeshherë nuk kanë qenë dakord me faktorin ndërkombëtar, sa herë që kanë qenë kundër tyre. Kujtojmë këtu edhe opinionin publik i cili gjithmonë ka krijuar një farë mentaliteti se ndërkombëtarët janë gjithmonë me qeverinë që është në pushtet. Kujtojmë atë se çfarë ka ndodhur në vitin 2011. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në atë kohë kandidonte për Bashkinë e Tiranës dhe fitoi me 10 vota në momentin e fundit, një rezultat i cili u kontestua nga një pjesë e mediave, sigurisht nga Partia Socialiste dhe kandidati i saj në atë kohë Edi Rama, por që ambasadori Arvi Zu i pranishur në qendrën e votimit e kaloi pa ndier këtë moment duke thënë se procesi ishte i rregullt. Edhe integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është mjaft i rëndësishëm sepse fundja në të gjitha përpjekjet që janë duke u bërë synohet që integrimi të jetë parësor. Por ajo çka duhet ju pyes për ditën e sotme, a e duan vërtet politikanët shqiptar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Shpeshherë është thënë që kur të ketë integrim nuk do të ketë më korrupsion, kur të ketë integrim do të nisë edhe po themi institucionet të reja të drejtësisë të cilat do të fshikullojnë gjithë ata persona që kanë patur pushtet në Shqipëri dhe kanë marrë para apo kanë bërë korrupsion. A e duan vërtet politikanët? Këtu nuk e kam fjalën vetëm për opozitën, por për ata të majtë dhe të djathtë, ndërsa duhet kujtoj që Knut Fleckenstein, raportues i Shqipërisë në Parlamentin Evropian, vetëm pak ditë më parë pas takimit me kryetaren e LSU-s Monika Kryemadhi, tha se kishte lënë përshtypjen që asaj nuk i interesonte shumë integrimi i Shqipërisë. Kjo është pyetja që shtojmë për ditën e sotme, por dua ta përgjigjsojmë sepse bëhet fjalë për të gjitha partitë politike. E nisim me telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që u bëre pjesë e emisionit. Do flas pak për këtë integrimin e Shqipërisë. Po, edhe është ta liberista. Po, jo thjesht për ta qartësuar, a e duan vërtet politikanët, sepse ata gjithmonë thonë që duam që Shqipëria të integrohet, po punojnë për Shqipërinë, po në fakt nganjëherë rezulton e kundërta. Shqipëria politikanët e do që ta futi në atë në Evropë, Shqipërinë do vetëm Edi Rama që do bëj shtet. Po sa ti Sali Berisha, Monika Kryemadhi nuk ngre kokë Ilir Meta. Se kryesori është Ilir Meta që e përbëdh këtë popull bon në këtë gjendje. Se mos kujtoj Sali Berisha se është kohë e Salës, që mi mirë të votë që thotë gjedhin votat dhe votat. Mos është kohë e Salës që në përfshatra nuk i qonde kutit e votimit, se kemi qenë edhe e dikë shumë e fakte. Nuk i qonde kutit e votimit, po i mbushte në përqendrat, ku i doshte me nderë. Ajo, i mbushte ande edhe i qonde ati dhe tështë, kemi fituar kaq, kemi bërë kaq. Po ku erdi kohë ti, akoma i ku kohë ti, ta harroj. Ta harroj atë kohë muaj, po ta lerë këtë popull dhe rehatë. Se në kohë në Enverit, unë kam qenë me Sali Berishën, dhe kam qenë e prezekutuar të rjetën, nuk kam ngritur kohë kësa kam qenë. Po me të nuk shoqëroj me atë loj. Se në kohën e Enverit, na ikën të gjyshit, në kohën e Kstalës, babala, ta shi do në qëroj dhe fëmita i, po ta mbyll e gojë dhe mos armatosi poplin, se poplin a ju e armatosi, sa ju na qovi na morë na në fëmita, në atë kohën e tia. Andaj, nuk do flasë mos e kam shumë, po në të ta di sala. E qartë, mirë, unë të kuptoj dhe të falenderoj, gjithashtu që bërë pjesë e këti komunikimit e drejt për drejt, për të ndarë mendimin për ditën e sotme. Temën e keni edhe në ekran shikues të ndëruar, a mendoni se politikanëve tanë u intereson vërtet integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Jemi edhe në faqen e Facebook-ut shqiptarja.com ku jemi live dhe mund të komentoni dhe më pas do të lexojmë me aq mundësi sa kemi sepse janë të shumta komentet tuaja së bashku me emrin tuaj. Shkruajmë tek telefonata e dytë për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Po mendoj se politikanët as nuk e kanë dashur dhe as nuk e duan integrimin evropian, sepse familjat e tyre, fëmijët e tyre, gjithë ata e kanë arritë atë vetëm fshatar, qytetar të thjesht, popullisht nuk e kanë arritur. Prandaj vetëm Edi Rama po mundohet me gjithë ato pengesa që po nxjerr opozita për me hyrë në Europë. Sa të jetë Sali Berisha, kë vend nuk bën hajër. Dhe që shala i ka ditë sa më shkurta. Edhe në politikë, flasë gjithmonë për politikë, se jo për jetë. Politikisht, se sigurisht. Politikisht. Kurse jam të akartë shumë atë parafolëse, që onë këto ku jetoj unë, disa komisioner që kanë qenë në vitet e së alfëron, për që zërbari për e qëtunën, votimit djelen, bënim djelen falso,
Nuk i dërzonim, vetëm dërzonim për që zërbalet e qëtunës, ato që kishin pojtë ditë për fajlë në gjirërim rezultatit. Kjo është Sali Berisha, kjo partia demokratike, ta janë gjithë ata që mështesin Sali Berishën. Një qartë. Mirë. Përshles, përshles dhe të rojtë gjithë atë mirat bashkë qëtëtari dhe jimë. E qartë, mirë, falenderoj edhe unë dhe të uroj një ditë të mbarë, falenderoj që mbi gjitha zëhoni herët për të ndjekur, se e di që jeni të shumë të ju që edhe në ndihni dhe nuk keni mundësia, po nuk keni mundësi të telefononi, gjithsesi është knajsi për ne të adim që ndihqemi dhe që mërës përmes këti emisioni kemi mundësi të transmitojmë zërin e qytetarve, qka në fakt mungon shumë në këto ditë, sepse gjithçka bëhet në emër të qytetarve, por që qytetarët pak kush i pyet. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëse erdhe zotrit, falenderoj që u bërë pjesë emisionit, mendimi për temën. Jeni gazetar, jeni gazetar, tre gazetar që i ka aeroport, nuk akshët një amrana. Falenderoj shumë. Në shtresa e jetër mosha të retë, këtëm dimën e trive. Një për ku të gjenë? Ti e të gjenë. Po. Ne përna dhe në shpirti pa mërëjtje. Pa në mërëjtë kushtë. Politika shqiptare ka humë kriteret e veta. Mirë po, as kush nuk është në gjenje pa në zërin nga të bajtak. Edhe kështu po vdesim. Nga kjo mizeri e pa shemën Europës. Si nuk na falë me Zotin e, pse, që kemi ba? Unë jam pensionist, për më bunu 27 vjetë në punë, e mërë një pension që shërat. Ju trit e keni falë. Se nuk shohi të gjithë në kam, e me shpor një herë për gjithmon të klasë të ndyrë politike. Si nga grapiti pronat e gjithë se në mundin to. Ju bëj thirrje intelektual dhe shqiptar të pa përlyje. Në nderin pa përgjim deri në kombit shqiptar e vendorën të popullë. Pasurit të tohë njëna nuk e ka asë një vend i Europës. Ata janë ba gjërpit e popullit shqiptar. Ju falimin deri për dëgjesët që dhe banë. E qartë, mirë. Faleminderit edhe ty që bërë pjesë emisionit, para se të kalojmë tek telefonata tjetër, po më tërheq vëmendjen njërin prej komenteve. Na shkruan Adriatik Vata, përshëndetje, ju ndjek nga Franca, jam shikues i rregullt të emisionit, por problemi është se ti nuk na lexon komentet, ndërsa kolegu yt i lexon të gjitha. Faleminderit. Unë të falenderoj shumë e para për, s'po them tërheqje vëmendje, por për këshillën, sepse ne të dielën tjetër kishim të pamundur sepse ishin diku tek mbi 100 mesazhe. Dhe kur unë lexoj komentin tuaj dhe nuk lexoj komentin të 50 të tjerëve që për mundësi koha është e pamundur, pastaj bie pa keq. Kështu që zgjodha më mirë të mos i lexoj, por sot do të përpiqem ti lexoj të gjitha. Na kanë shkruar edhe 4-5 komentues të tjerë deri në këtë moment, por që do i shohim pas pak. Gjithsesi, faleminderit shumë që na ndihni mbi të gjitha ju që jeni jashtë vendit. Kalojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëseherë dhe zonjë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Faleminderit dhe ju që më na mirë prisni. Unë dua të them që kjo politikë duhet të zhduket, se e para që na bëri, na mori pronat, na mblodhi lekët, na lëshoj armët, që po vriten të gjithë një nga një, na bën lukë me njeri tjetrin, po, edhe tapit e shpive s'po na japin akoma, kemi paguar gjitha dhe nuk po na japin. Qa s'ka bërë kjo, qa t'presim më nga kjo politik neve, të zhduket sa më parë, kjo politik të dalin një politik e re,
edhe të nëvej si gjithë Europa, të futeshim në Europë, po duroni more opozitar, të futemi të faktë në Europë, mos nga bëni këshu. Nuk e dini ju qa mund të bëj Europa për ne. Pra ndaj, nuk ja u shpjegojnë këta politikanë, se janë bushur për vete, fëmijët e tyre i kanë quar në të gjithë botën, edhe këtu vinë rehat, bredhin e ku shkojnë e ku zvinë, edhe kjo punë bëhet kështu. Pra ndaj duhet populli të zgjedhë politikanë të rinjë, edhe parlamenti të mbushet me politikanë të rinjë, edhe pastaj të bëhen votime kush të fitoj, me të i votoj popullit rinjt, ata të fitojnë, edhe të bëjmë njëherë njërës edhe ne shqiptarët. Rofsh, shumë falemderit. Mirë, falemderit edhe ju që... Falemderit që bëni edhe ju pjesë e misionit. Një të gjofshim, një urojmë një ditë të mbarë, sa mendonin se vërtet politikanë dhe shqiptarë u intereson integrimi i Shqipërisë në bashkimin evropian. Për të kuptuar më tepër se si mendojnë qytetarët në lidhje me këtë temë dhe në lidhje me kontributin e politikanëve, a veprojnë ata kundër interesit të popullit pasi i tremben integrimit të vendit në bashkimin evropian dhe pasojat që mund të ketë për ata, sidomos tek ata persona të cilët janë të skeduar ose të shenjëstruar si persona me rekorde korrupsioni gjatë qeverisjes së tyre në të gjitha forcat politike, prandaj i kemi përfshirë të gjithë politikanët. Do të shkojmë tek telefonata tjetër për këtë pjesë tjetër të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak çaste derisa ta kemi në komunikim të drejtë për drejtë telefonuesin ose telefonuesen për të dhënë mendimin sigurisht në lidhje me këtë temë, ndërsa duhet të dim pra se ende vendin dohet në një krizë sa i takon politikës për shkak të djegjes mandateve nga partitë opozitare. Nuk e di nëse kemi gati telefonatën, mirëmëngjes, përshëndetje. Mëngjesi, me kërë flasë? Me studion, report televizion, drejt për së drejti. Ja, për këta të mbudhinjë, që qire me pritën, qëfar i kam bërë këti popullit? Na kam zjerë sit, na i kam vënë me latë me ato digjishtret. Shkatruam shdo gjo. Me ndërmarje me të tëra kemi punuan ma një rinde normistja në kokë. Edhe na ishitën të tëra ndërmarje, dja dhanë, gudja, ku shjenë, komunistët që në krye. Dhe si shim me popullit jeshtë që zminim një bus për fëmit. Ja të kanë bërë. Më në punë, në dhanë dhe armë të vratin kokën. Edhe dalin atje, përse të qire në priten. Se duan kariket e tire, apo mos vëmë në burgje. Kështu ushtro, zënë ka rikjet edhe mos të lëvizin, të bëjmë për këtë popullë. Edhe do vjedhin si shdo mundi botës. Vjedhin, po jo dhe dhe prasu. Mirë. Këta s'kanë fare, kanë alin për vetën e tire, për ka rikjet e tire. Ajde, mirë pafsh. Mirë, e falenderojmë zonjën që bë pjesë e këti komunikimit të drejtë për drejtë, shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëse erdhe zotrit, falenderoj që bë pjesë e emisionit. Urime për emisionin. Falenderoj që bë pjesë, po. Politikanët shqiptarë nuk e duan integrimin e Shqipërisë. Sepse din mirë se qëfar i pretë. Por unë dëshë dalë me që i ke protestë të që organizon opozita. Dhe shia të grumullojnë gjithin ato që kanë lonë kariket edhe bëjnë luft para parlamentit, para kryeministris. Aty nuk bënë pjesë populli. Kur bënë pjesë populli, atëhere duhet gjithë shka edhe me rrugën e dur. Kur bënë pjesë në protesta populli, kur organizohen nga sindikatat, ose qoftë edhe nga partit, pa aty më ledhen gjithë njerëzit, dhe më thoni më ledhen ata që kanë qenë për punë, kanë lonë punën në ne, kanë u rejtjet papame, duen të vrasin njerëz, edhe akoma do më vermina me atë Sali Berishën o burë që bënë thirje për luft, shdo dit luft, to do vrasin njerëz, rambeni armët shumë, se kuptoj qarë loj politike është kënë ndjekur. Apo Monika Kryemadhi dhe me thonë, ikën sa në i dek tjetër, ajo lëse ija,
apo ai Petrit Vasili, ato deri dje flisnin domethën pro qeverisë, pro Edi Ramës. Tash i thonë, jo, nuk është mirë, do të shkojnë kështu. Edhe ma e keqja e këtyre politikanëve shqiptarë, domethënë, vinë në to shtetet e botës, shqyqyr që arriti Shqipëria ma shkaq vitesh, domethënë, që nuk shkilde njëri huj, edhe ta shikur vinë, domethënë, që bëjnë takime me popullin shqiptar ose me politikonët, ata thonë që këta nuk bëjnë politikonët e huj. Deri këtu ka arrit, domethënë, verbëria. Kjo e ka rrugën e zgjedhur dhe rruga e shkurtër për çdo opozitar dhe politikon që ka vrarë ka vjedhur Shqipërinë nga opozita, që dihen edhe nuk kanë shkuar përpara përgjegjësisë, asnjëherë nuk vihet në dhunë në pushtet. Dani shesh burrave të atje dhe tashu ata e kishin gjysmën e qeverisë, tash i thonë jo, na do heqin vetë Romën. A e kishin ata në 2017 gjysmën e qeverisë shqiptare? Kishin kryetarin e komisionit zgjedhor, kishin ministrin e brendshëm. Ata sunin ministrin e brendshëm, ushtarak, strateg ushtarak, ai që ishte. Ai burri uj, pse nuk doli e thoshte një herë vetëm që u vodhen ose u blen votat? Aha. Po nuk ishte ai atje, ai kishte qeverinë ai. Lul Basha, ai kishte, se kishte 6 ministra. Mas 2 vjetësh tash, ai thotë unë duhet me çdo kusht të ta marr pushtetin me dhunë edhe po na hedhin gaz lotësjellës. Por mu do ta hedhin gaz lotësjellës në Fort Bile, sa atje nuk është populli, nuk është populli. Këtë duhet shikojnë edhe bota këtë shikon. Se nuk merr pjesë populli në ato protesta. Në ato protesta marrin pjesë gjithë ata karriket e thyme. Po tani nuk ka lidhje se nuk është populli, edhe ata njerëz janë, sidoqoftë, nuk është se nuk janë popull ata dhe hajde ti sulmojmë. Pavarësisht në nuk është puna për të sulmuar, jo, nuk është puna për të sulmuar, nuk është popull, nuk e marr si shembull. Në kuptimin e fjalës që pse nuk janë populli siç po e quani ju, do të thotë që të përdoret gazet po diçka tjetër që nuk është e lejuar në rastin e fjalës se nuk po. Jo, ata njerëz janë, po janë njerëz të verbum, këtu e kam llafin, janë njerëz të verbum, kanë humbur karriket. E kuptoj. Jo se është populli, sa atje nuk merr pjesë populli, populli merr pjesë atje ke kutia e votimit. Këtu e kemi gjithë të punë, mos ta përsëritim gjeneri Llaf. Ai kishte 6 ministra pati, pati kryetarin e komisionit që ka akoma kryetarin e komisionit zgjedhor, ka aty në komision zgjedhor. Po dhe disa drejtori të rëndësishëm. Kishte edhe ministrin e mbrojtjes me kishim, ata s'dolën jetë flasin. Duhet delin njerë ata që flisin aty se u vodhen, a dolën lekët, a kush i mor lekët, duhet flisin. Jo mas 2 vjetës të shi se u verbun, se din që po u erdi litari ke fyti, se të shi u ka litari ke fyti e dyne, kështu e përdorim në fshatarët, u ka litari në fyt. Edhe të shi me ngritje në spagu dhe këllëpë se që është këtë drejtësia shqiptare, ata thonë e din se që i prep, edhe do bëjnë luft të shi. Mirë, e qartë të tritë, falenderoj që bërë pjesë e emisionit edhe që diskutova me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë, para se shkojmë tek telefonata e radhës do të lexojmë disa komente që kanë mbërritur. Na përshëndet Filip Lesha, mirëmëngjesi, të uroj një ditë të një diel të mbarë. Përshëndesim Filipin që është ndjekës i rregullt dhe gjithashtu komentues. Biba Selviko, vetëm Edi Rama e do integrimin evropian. Adriatik Vata, komentin që lexuam, përshëndesim sepse na ndjekin nga Franca dhe përshëndesim gjithë ata që na ndjekin nga jashtë kufive. Jani Alushi, ju përshëndes, politikanët tanë nuk duan për të shkuar në Evropë se fëmijët e tyre nëpër Evropë jetojnë me taksat e popullit. Ata duan akoma të na shtypin dhe duan rëmuj, siç po e bëjnë një band kriminalësh kundër shumicës. Vjoca Sallaku, përshëndetje, ju lutem mos e lini telefonuesit të flasim nga një gjysmë ore duke na treguar prallat që i dëgjojmë për ditë. Politikanët e opozitës nuk e duan hapjen e negociatave, prandaj e bëjnë gjithë të rëmuj. Vetë qëllimi i këtij misioni është që të dëgjojmë qytetarët, kështu që nëse keni diçka kundër, jeni shumë të lirë të ndiqni diçka tjetër. Marian Ujkaj shkruan, huliganët janë çuar në këmb. Vera Hysenaj, mirëmëngjesi dhe një ditë të mbarë. Politikanët nuk e kanë dashur kurrë, po ta kishin dashur do kishim hyrë me kohë. Sa të jetë Sali Serbi, Ilir Floriri, Greku, Lulushi, Monaçizmia, Fatmir Gërdeci dhe shumë të tjerëve është vështirë sepse shiko çfarë krimesh bëjnë akoma, kërkojnë përsëri destabilizim, gjakderdhe të shpëtojnë kokat dhe pasuritë e tyre nga drejtësia, kryebanditët, ndërsa edhe Marian Uka i ka bërë një etiketim për kryedemokratin Ruzim Basha, të cilin zjell të mos ta lexoj duke ndjekur të respektuar etikën e televizionit. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje.
Po. Kjo tem është nga temat më të vërteta dhe kjo është ajo që ne, do me them, të kuremi, do me them, është gjëma me madhe që ka plakosur Shqiprin dhe Shqiptarët. Pse? Se në vitin 1997, Evropa kërkoj për në Bruxelles 20 deputet që të venin për të në angazhuar ne të hynin qia herë në Evropë. Mirë po nuk u pranua sepse pala kundështare nuk ishin dakord, opozita, erdhëm në vitin 2009. Mirë po sebe prap pozit. E djatha që në pozit, e majta në pozit. Dhe u bë sebe për aji qarku të fjerit, që nuk që gjëma që të mos hynim në Evropë, u bë aji antikapi, ajo e keqa dhe u përdorën metodat që të mos hynim. Të një të një bëjnë dhe tani, do me thëmë, të një të një bëjnë dhe vjetë dhe si vjetë dhe të gjitha, që të kërkosh së hysh në Evropë, duhet të bë, marrës dhe një lakës të ndori, dashur, sepse dhe thuash, shfitim kanë shqiptarët të hynë Evropë. Ja unë thëmë që të pak të një 2 miliard euro në vit, i fitojnë nga punësimet, nga mirësimet, nga shëndetit, nga investimet, nga të gjitha i bëjmë. Këto 2 miliardë, këta nuk duan e kapi minus, dhe 2 miliardë i vjedin, që është hesapi vërtet i temës aktuale të vërtet kërë një po. A një Bruxelli këtë, dhe pse me vetë me popullin, pse penalizon popullin dhe nuk penalizon ato qeveritarë të cilë të bëjnë këto, njëri thotë të dosë, tjetëri thotë mosë, dhe përse i zgjatë gjithë këto mua bete, kur Evropa ne dinim se kush është, ajo në pruni atë ambasadorën, ajo Kroatia, ajo vetëm të dinte me dufekt në mes të Tiranës dhe të bëte shtëdonte, ajo për i gjdeshi. Dhe gjithë një dhe edhe këta që erdhe një dit, unë që ditem se ka një laps, ka një që shkuet pozitivet dhe negativet e shdo qeverije. Dhe pasaj pse bënen, të bjen, që gjithë këto kasta tonë politike nuk duan. Pra ndaj këtu, o do vëmë dhe një pjesë tjetër, një president të jetë, jo i fuqishëm, gjithë fuqishëm, ose ne do pretendojmë monarkinë se Shqipëria nuk bëhet. Është një ditë të tjellët si që sot pasë Shqipëria të shkruhet lartë. Me këta që vejtër do shkruhet me zesë nuk bëhet. Po u bënë këto të dyja, diqka do kemi. Për shëndetje, rofsh dhe këto tema trajtoni, po dhe ju ndihmoni njëzit që tonë vërtetën. Kur dhe kërës nuk do? Evropa di që se që po pëhet në Shqipëri, ju nuk se nuk e di. Ajte miru pafshim. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këti komunikimi të drejt për drejt dhe që ndave me ne mendimin. Diskutojmë nëse politikanët shqiptarë janë vërtet të interesuar që politika shqiptare pra të shkojë në... që Shqipëria në vetë vete të shkojë në bashkimin evropian dhe të integrohet. Ndjekim telefonatën e radhës së bashku, e mi presim në studio. Mirë mëngjes, për shëndetje. Mirë mëngjes. Mirë se erdhe, të falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. Falenderoj juve, për të emision shumë konkret, edhe të mirë që jetë në gjithë ditë. Tashi, unë jam një njëri që kam darë në pension, në gjitha të jam shumë liberale në të gjitha pikpamje, do me thanë edhe për politikën, për sajtë për ketë. Problemi është se këto qeveritarë që janë sot, aktual, po punojnë për Shqipërinë. Këto i shep gjithë bota. Ndryshimet i shokit. Ne jemi në Tiranë, ka 20 vjetë paktën, që kemi punu në Tiranë dhe kemi jetu në Tiranë, kemi rritë fmijët këto, edhe i kemi padu me thanë ndryshimin. 20 vjetë në radhë, e mbajti sa Liberisha, nuk lajë në i gjopa bëkti popull. Më në fund, Edi Rama nuk e mori një herë të marri shtruar, edhe mas gjithë këtyre që po bënë për drejtsin, atë është dashme të tua atje, në biru të paren. Në qofte nuk i qëtaj nga politika shqiptare, ne asë njëherë nuk bëheme. Asë njëherë, kjo vënd nuk bëhet sa tjetë sa Liberisha. Edhe i lirë me i papashë. E qartë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë emisionit. Gjithë të mirë.
Ju hec dita mbarë. Gjithashtu edhe për ju urojmë një ditë sa më të mbarë. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. Ju urojmë edhe juve, besi, na lodhën dhe na stëllodhën, do të thënë i bie 30 vjetë Sari Berisha. Pra, po të krasosh kulturën dhe në mbyti, shiko, i lidhën me ta vinda fshata dhe skraparit. Sari Berisha vinda vicindori të rëpërojës. Mund të krasosh kulturën e qytetit, të krye qytetit, dhe se diram me atë. Po shiko, më ngrije në protesta, shiko sa bugur, i thot, po, këtë drejt. I thot student dhe këtë drejt. Sa shkatruan dhe këtë protestu bugur, e i lullë basha e shkatruaj, bashkë me Sari Berisha. Dhe fituan të drejtat. U gjetën të përsekutuarit, kërkuan parat, ja u dha ky e dirama ja u dha, bas ka një vitesh. Pra, kultura e këti njeri u është, pro, normalisht që ka defekte. Normalisht që ka defekte, ashtë nuk diskutojnë, që njeri u që punor nga bon. Po këta kërkojnë komplet, kërkojnë votën, dhe kërkojnë qeverin në tavolin, nuk e kërkojnë votën të kutia. Po Sari Berisha ka deklaruar vetë, me zë dhe me figure, dini fare mirë. Ju votoni, ne numërojmë. Ju punoni për familjen time, i këseni që këto, i ka thënë mërë aty në televizion, i kemi parë mërë mërë, të gjitha këto. Pa. Kur do i ke këj plaku? Këj ka i vëndari të gjithë pension, këj njeri akoma, si është e mundur mërë mërë të besojnë. Po, një gjithë është e vërtet që nivelli i popullit është shumë merë më lartë nga nivelli këtyre loj njerëzve. Të paskrupull që për interes të tyre duan të dinë në Shqipëri. Vetëm kaq, por po kemi njerëz jashtë, kemi, duam, ora duam të jetojmë dhe ne, duam të ikim, ora thamë si njerëz. Kaq kërkojmë, që, ani, më falë, besi, po. Më falë, vetëm diçka, kemi marë 190, që ku barë 0, të këshu e erdhe në pushet. U formuam firma piramidale, u shkatrua ekonomia me luftën. Më kupton, filluan të navjetin në rrugë me tendera me gjitha, se këta i kanë hapur të gjitha. Arritën dhe të vrasin e deputetve që i di dhe kretarë komunë është i dhe fare mirë. Dhe këta përsëri janë të pa fajshëm, bezi, është e quditshme. Po, populli i di dhe nuk haron. Gjithë mirat. Mirë e qartë, më të falenderoj që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove, presim pa umbur kohë telefonatën e radhës, mi mëngjes për shëndetje. Alo, mi mëngjes. Mirë se erdhe, zotri, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Mirë se ju gjeta dhe juve një sekund të ati ullë zërin. Ja, bravo. Shikon kur ju ndërgjësimi. Më thuaj. Të shime thonë drejtur, unë isha përgatit këshu që të fisja dhe i natë. Po, le të bëjnë but me gjërës edhe e djetë. Po, me që e dim që në fund të fundit nuk është të nga të gjojë shumë në njëri, se ne japim mendimin tonë, po ata bëjnë punën e tyre. Të shi, e rëndësishme është që çdo njeri, kur fletë, thot një gjë me mandë, do me thonë që të mbetet, që tjetë në një gjë funksionale, se. Po që e se cili do ngrit, do thot, po është Berisha, a i tjetëri do thot, po është Rama, nuk është se shkojmë gjikundin e shqiptarët, shumë. Unë mendoj që, pra i sa njo unë mendoj që, këtu në Shqipëri ka hartë kohat ndërojnë dhe qeverit, gjdo 6 muaj, po gjdo 6 muaj me gjithë mandë. Pse, bletë vërë 3 pika një qeverit dhe në qofë se nuk i bënë, bazi 6 muaj e ngrien gjithë ta për zonë. Të shimë unë vetëm një gjë, do me thonë, po të malejonit, do e bëja këshu si... Po, sigurisht, po. Si këshilo, se si sugjerim ju, po. Juve. Në fund të çdo emisioni, unë do doja që juve, gazetarët që jeni aty, po. Të nëzirë një konkluzion, mbi çdo temë, mbi çdo debat, mbi çdo argument që ngrini, të thoni dhe ju mendimin tuaj, sepse, të ashtë themi të vërtetën, këta personat që ju marrin në telefon, me gjithë respektin ndaj atyre, po duhet ta kenë kaluar të shta vjetën. Ta që të presësh, të shikosh, do me thënë, të mendosh të ardhmen e Shqipërisë, me opinionet e 70 vjeçarëve, mua më duket në qikë sofizëm i mas jo, politik, po, apo jo? Jo, jam shumë, është shumë e drejt ajo që thua ti, po ideja është se mendimet e 70 vjeçarëve ua kanë ngulitur në tru edhe fëmijëve, ose edhe nipërve dhe nbesave. Bravo, që bravo. Pra ndaj tash, nuk është se ka ndonjë ndryshim të madh. Me që emisionin tuaj e dominon kjo fash. Po, duke marrë parasysh se janë më të interesuar sepse besoj një refleksioni juaj. E kupton që të rinjt nuk është se ka ndonjë interes të madh për politikën dhe as për diskutuar për të, besoj, e kupton. Unë nuk e mendoj kështu, e mendoj
e mendoj krejt ndryshe të më falin. Jo, s'ka problem, është protesta e të rinjve tregoi që të rinjt shqiptar duan diçka krejt ndryshe. Prandaj unë doja u jepja si sugjerim, megjithatë edhe nëse nuk e bëni, nuk ka asgjë të keqe. Po unë mendoj që një domethën ekstrakt mendim konkret definitiv i emancipuar nga një intelektual ose nga një gazetar që ka një nivel në fund të emisionit mbi çdo argument që ngrini ju do ishte dhe si një si themi si një busull orientimi që njerëzit që marrin telefon të jenë më konkret dhe t'ju afrohen ose t'i përsiaten mendimet që do thoni ju në fund. Shumë qartë. Jo, thjesht sa për sqaruar. Ky është vetëm sugjerim, as jo, të falenderoj shumë edhe ose sugjeroj. Unë të falenderoj shumë. Mund të mos e bëni jo, thjesht po t'jap një përgjigje. Domethënë, besoj e ke parë ti dhe gjithë teleshikuesit që un as kur flasin telefonuesit nuk ndërhyj dhe nuk dua t'jap mendimin tim për asnjë apo për asnjë. Jo, nuk e kisha fjalën të debatoni me ata. Jo, jam shumë dakord, por edhe në fund, nëse duhet të flasun sigurisht, domosdoshmërisht në pjesën publike. Jo, domethënë t'japësh një mendim. E kuptoj. Si e mendon një njeri intelektual? Po se pra, si duhet ta mendojmë, se çfarë drejtimi duhet marrim? Jam dakord. Paqen konfliktual, as me njërin pas, as me palën tjetër. Jo, shumë mirë çfarë thua ti, po. Dua të them që sido që të jetë puna, në fund nëse unë do të jap një mendim, do kategorizohem që ose mbaj anën e njërës pal politike ose mbaj anën e tjetër. Kështu që më mirë ta lëm në dorë publikut. Që ta emancipojmë një çik këtë mendim, se është tash kur dëgjon ca postulate që nuk ekzistojnë në botë. Kur dëgjon që thua që ore, këta shkatruan ekonominë që u ndërtua për 40 vjet. Çdo ndërmarrje, më tepër se 20 vjet nuk jeton në botë, sepse del jashtë logjikës së tregut. Duhet ta shkatrosh nga fillimi dhe një herë ti futesh teknologjinë nga e para. Jo, ta ndërtosh, jo domosdoshmërisht duhet ta shkatrosh. Telefonat çdo 6 muaj, mor. Po pra, po ta ndërtosh, jo ta shkatrosh. Domethënë të lësh njerëzit të mendojnë që ore në atë kohë kanë qenë njerëzit të punësuar se kishte ndërmarrje, kishte kështu. Më duket një sofizëm intelektual që s'duhet të ekzistojë në Shqipëri. Pse? Se çdo ndërmarrje, nëse nuk ndryshon komplet linjën, brenda 20 vjetësh del jashtë tregut. Nuk mund të prodhonte ajo ndërmarrje në atë kohë me ato pajisje që kishte në atë kohë konkuroi sot produktet. Zgjatëm do na presin, po na presin telefonuesit e tjerë. Ajde, çao. Unë të falenderoj shumë gjithsesi, je gjithmonë i pritur. Edhe juve çao. Dhe më falni, ja, jo, absolutisht, jemi i pritur. Para se të kalojmë te telefonata tjetër, do të lexojmë disa prej komenteve që kanë mburitur. Na shkruan Ilir Smiley, mi mëngjesin nga Gjermania, vetëm vetingu të parlamenti e bën Shqipërinë që të ecë në rrugë të drejtë. Hajna duhet të shkojnë në burg. Na shkruan Shpend Mazreku, Basha është agent i ruso-grekëve. Eri Ramçi, mi mëngjesi, këta politikanë nuk vlenë për të qeverisur vendin tonë, veç për karriget veta. Ramadan Kenga, mirë mor popull, a nuk e kuptoni se luli me monon ju nxjerri mish për top? Kthjellohuni, lërini se ata duan të shpëtojnë veten e tyre nga drejtësia. Avdyr Blaçkori, mi mëngjesi Besi, një ditë të mbar uroj për ju, edhe ne për ju. Unë po ju pyes sa duan politikanët tanë të futen në burg. E pra, hyrja në Evropë është të hynë në burg. Prandaj e zvarrisin me sot me nesër. 2 km rrugë, 40 milion euro e barabartë me burg. Spiros Froku, kështu si po bën opozita, 100 vjet do të rirama në pushtet. Samit Shehu, përshëndetje, politikanëve shqiptar nuk ju intereson fare integrimi, thjesht punojnë për intereset të tyre politike. Natasha Agim Eshja, mirë mëngjes Besi, ju ndjekim çdo ditë nga Gjermania, ju përshëndesim dhe ju falenderojmë, me këto opozitë që kërkon premuj dhe bën thirrje për luftë, nuk kemi për të hyrë në Evropë. Pushteti merret me votë dhe jo me luftë. Ujku mjegull do për të shpëtuar drejtësisë se po u vjen litari në fyt. Edi Rama po mundohet të bëjë shtet, por kjo tresha e korruptuar nuk po e lë të punojë. Të uroj shëndet Besi. Faleminderit edhe ju, ju uroj një ditë të mbarë që na ndiqni. Një përshëndetje sigurisht më e veçantë shkon për ata që na ndjekin nga jashtë vendit që edhe mbi shumë mundësi që kanë për të zgjedhur në mëngjes në televizionet e tyre, zgjedhin të flasin dhe të dëgjojnë shqip. E mirë këthyrë së ishë së bashku në transmitim të drejt për drejt, tashmë në pjesën e fundit të emisionit për të pritur telefonatat tuaja. Kemi diku edhe të rreth 29 minuta në dispozicion, mëset mjaftueshme për të pritur edhe shumë telefonatat e tjera, të cilët do t'japin mendimet e tyre në lidhje me këtë tem. A mendoni se vërtet politikanëve shqiptarë u intereson integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Pa humbur kohë, shkojmë tek telefonata tjetër. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se erdhët, zotrit, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit fillimisht dhe më pas pres mendimin tënd për temën. Faleminderit. Ja, më pse të interesoj politikanëve tonë integrimi i Shqipërisë? Ata i të integruar janë. Ata të gjitha kushtet e tyre i kanë të plotësuara.
ata që kur bërën ligjin 7501 që me Fatos Nanon, me Sali Berishën dhe me Sabri Godon, ata i vurën flagën Shqipërisë për të destabilizuar milletin. Ai në fakt ka qenë një prej ligjeve më dështuara, ti ke shumë të drejtë, edhe nga ekspertët e kanë dëgjuar shpesh që gjithë problemi i pronave është krijuar nga ai ligj. Tashti shqiptarët, singur dhe 100 vjet akoma, nuk i japin dot të zgjidhje problemeve dhe kështu që politikanët do bëjnë qejf të integruar në evropian, mirë sovrani që në emër të sovranit ata flasin e përpëliten, dhe sovrani gjithmonë ju vete pas si delja dashit me këmorë. Dëgjojmë dhe ata të ashtu quajturit, Sali Berish, Enard Ndoka, që bëjnë thirje për luft, që bëjnë thirje për kalash, kush bëjnë thirje për kalash, një copë agjusator me diploma falco. Një u bë ministër shëndetësie, ka zëna dhe garajin të ekspitala dhe ka bërë një klub të mirë të madhë modern dhe më të shtrëngë tina djetë e qëndra spitalore, do me thënë që gjojo ja prish, ajo, Manastreliu edhe me kompani tani, që duhet integrimi këture pseudo politikanëve, se politikanë nuk janë? Që duhet integrimi i lirmetës e Sali Berishës që vetëm panelet djelore që kanë në gjirin e lalësit, bëjnë me miliona euro. Jo më hirjet dhe kush ja u dha tokën atyre që në gjithë bregdetin shqiptar, si e morën, ose si u bën fëmit e Sali Berishës tregtar të pasur, pa bërë asë një orë pun, asë një orë tregti të registruar në asë një loj biznesi. Ja që këtë është populli shqiptar, këtu duhet të avëj pikën bi dhe mos u vej mbrapa, po të shikoj, të flasi, dhe t'i gjikoj, dhe mos të thonë për shembull për gazin Locjellës që është Helmonjë, sepse ne e pam në 21 janar nuk qau njeri gardin, këtë vendet e kdera të binde gjamin të thien të pasurin, e këti populli, këti sovrani që flasin ata, dhe tani ne e pam që atje u thien, u dogjen, u vran, ose në 28 shtator me Azem Ajdarin, ata u futën brënda të televizioni me të gjitha e morën, ose ja u njohu bota. Rëndaj dhe popullit t'i thrasi mëndjes, mos të vej, mos të bët, blofi atyre, sepse ata, si do këtë vej puna, marin valichet dhe ikin, si që kemi kretarin e opozitës, me pashaport holandez, dhe ne shojmë të gjithë politikanët e botës që bëjnë një dhudhi, i merë Holanda dhe nuk i ekstradon, nuk ju je pjo aji që ka pashaport, aji të bëjsh të doj në Shqipëri, si që ka bërë që nga rrugë e kombit e nga të gjitha dhe asë njëri nuk ka të drejtë këtë i vëj majën e gjilpërës ati. A i kërkurdoj, për shtibër se ne jemi një popull të uaf dhe ju vemi mbrapa. Falem derit. E qartë, mjetë falenderoj që bërë pjesë emisionit. Isak, në të që the, këllojmë më pa unë burkot të telefonata tjetër. Mi më gjesë për shëndetje. Për shëndetje mirë së erdhët. E kemi në linjë telefonatën, presim zërë në studio, mi më gjesë për shëndetje. Për shëndetje, sa për teme që kini, politikanë duon pasurit e tyre, se po të ishin ashtu që të donin atë dheun, ata e kanë shqitur atë dheun. Po ma vje keqë për Lulbashën që e të shpon Berisha dhe morim qafë këtë. Se bulevardi ka vrar Berisha, si ka vrar Basha njëzit dhe gjitha vrasit e tjera dheri të Trebicka. Një gjë ka gjë, thonë i Lirmeta, të i Lirmeta nuk po zapton do të gruan e ti dhe thot bëni marveshje. Po i Lirmeta një gjë ka gjetur që në politikanë në qëshme ishëm ku ka një arfrin dhe në alon atje. Kaqë, për shëndetje, miru papshim. Qartë, mirë, falinderit edhe ju që bëtë pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Shkojmë pa humbur ko tek telefonata tjetër, mi më gjesë për shëndetje. Për shëndetje. Mirëser dhe falimderi që u bërë pjesë e emisionit. Urime dhe për emisionin. Po, më thuaj. Ta shista për temi që kemi shtruar. Po. Me data para forësit. Kushe demokrat, kushe socialist, kushe pasoreksit. Ta shia i vodhi ata, i vodhi këta. E dira ma nga o për politikat, nga pikturist, që që ka kota të gjera. Që të ngrimi neve. Se o thëtë ngrimi me sindikata. Me qa sindikata dhe ngrimi ne? Ku ke sindikata të që të ngrimi sindikata në popullin?
Tu ja të rajdutë, nuk ja sindikata. Se po që sindikata ngrishin, vini një shpallje sindikata e pavarur, o sindikata e kjo e aqo e, edhe të dalin në miting, në grevë, në qarë, të ta ku të bëhet. Tu s'ke sindikata, determinisht do ngrihet populli me një qeveritar. Si që s'ke të socialista, do ngrihet e demokratikja. Ngrihet demokratikja, ngrihet socialistja. Në një avas kemi ka herë. Pasaj një e pyta, kisha një problem për këto. Ankesa që bëhen. Për ato që japin me SMS që dërgojnë. Po. Prijen një atë kohën e atyre reklamave në këtë periud që janë këto telefonatat. Prijen ato dhjithë të po problemi... Problemi është që po të mos ishin reklama, s'do ishim as ne këtu, se është mbështetje, si të qoftë, kështu që nuk i ndërpresim dot. Mirë, falenderojmë zotrin që bë pjesë e këtij komunikimi dhe që diskutojmë me ne, e kuptojmë dëshirën tuaj për të marrë sa më shumë në këtë emision, për të telefonuar dhe vërtet na vjen mirë, por që reklamat nuk i ndërpresim dot, sepse duhet të falenderojmë gjithë ata që mbështesin Report Televizion dhe që janë partnerë tanët në fund fundit. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë Besin. Mirë, faleminderit. Juve? Besin, dëgjoj të vinë. Po. Se nuk flisim për këto telefonatët kjo që ky tani është ngritur kjo tarifa ka erë 3-4 ditë, ky zoti Rama ku është valla? Se to kjo studentë nuk dije gjë, po për këtë nuk dije gjë. Se dëgjoj çdo ditë vetëm plej, po lënë më një ditë anës, një ditë gjerë këtyre plejve dhe flasim ta 7 vjeçak. Për 7 vjeçat, se nuk flasim për qesin e tensionit, se nuk flasim për qesin e ujit, se nuk flasim për qesin e dritave. Po flasim jo Rama, jo Berisha, ose një këta duhet t'ikin gjithë, Shqipëria do i kryeministër të ri, se ndryshe nuk ka rrugëzi dhe mo. E diti sa djenë të ri fshej në përqadra që këta bërë një genocid të papamën. Ka dhe thunë, jo kjo, jo bajore, këta janë dy parë komunista që tanë janë pjellë e rrisë të katojë gjatë, jetë nërmër. E ke parë në shistoni burë, të unë të amër burë, pasë ndër gjithë të burës dhe tjerarës mërë burë. Ose në shahatë bëndajmi, gjysë më jugët amë, gjysë më dhe rrisë, këne e në përrim, s'ka më dhe në pejë shatë. Gjithë shumë dhe eri kush në Fransë, ku dhe e tini po i shakatojnë djemë të anër. Greku i shakatojnë, italiani i shakatojnë, Fransa po i shakatojnë, Gjermani po i shakatojnë. Ku i kanë të drejtë të zutë djemë të vetë, ku i kanë? Rrinë me kaka dhe me televizasjoni të renovera. Po i ikë marë dhe që të drejtë, u shqime të për ngrejtë, po hanë maja, jo bu, po hanë maja. Që nga pëtërgojnë me dhe në tërgojnë, jo, pa, jo, je këtë ma i lejemi këto, lejemi po në këtë ma, me ndore për fmi të eluj. A në mjë pak që më falë ndore, të ndore për të qikë zemë trash, po. Jo, je mirë pritur, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtë emision. Jo, më vla, nuk shkëm, shumë, më vla. E qarë, njësë si unë të falenderoj, po unë kam sqaruar disa herë që kjo emision transmetohet 365 ditët e vitit dhe kur e them 365 është fiks ashtu sepse ne nuk bëjmë pushim as të shtunave as të djerave. Kështu që jemi çdo ditë viti dhe ka kohë mjaftueshme për të diskutuar për gjitha temat. Kemi diskutuar për emigracionin gjitha zotria, kemi diskutuar edhe për pensionet, kemi diskutuar edhe për të rinj që largohen nga vendi. Kemi marrë të gjitha temat, por ne mundohemi të përshtatemi aktualitetit politik se kur qëndër e debatit politik në vend dhe që ne nuk mund të anashkalojmë dot janë mandatet e opozitës të djegura, janë integrimi i vendit, shumë të rëndësishme, për ne sigurisht që nuk mund të shmangëm jashtë në këtë emision ku ne mundohemi të pasqyrojmë realitetin. Kështu që ata që na ndjekin rregullisht e dimë që kemi kapur gjitha llojet e temave të mundshme. Sigurisht, siç edhe ju jeni të mirëpritur të sugjeroni, të kritikoni, sepse as ne nuk jemi të pagabueshëm, ndoshta e mendojmë një temë si të mirë, por që nuk ju intereson ju, kështu që ne gjithmonë mirëpresim sugjerimet dhe mbi gjitha kritikat tuaja që të përmirësohemi dhe që të bëhemi më të mirë. Ju falenderojmë, shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Në lidhje me temën e sotshme, them që Partia Socialiste dhe Maxhoranca e do integrimin e Shqipërisë hapen e negociatave, ndërsa opozita nuk e do, sepse janë të lidhë me vizet tjera, me Rusinë.
Pranaj unë e them, i falendroj dhe ata erët dhe potetët që herdhën, dhe folën qartë dhe pastër, dhe i dha një shuplak shumë të madhe opozitës, që të kthesh mos i kishe djek mandatet. Por, unë o them, shteteve të bashkuat e Amerikës dhe atyre erët dhe potetëve, se kjo opozit nuk mështetet nga popli ndeshëm shqiptar, po mështetet në forçat e erta, e cila i hedh para institucioneve të shtetit për gjakvedje dhe për destabilizuar vendin, për të shpëtuar arrestimeve nga krivet, vjedhjet, djegjet e shkatërimet që kanë bërë. Pranaj, pastrim dhe djegja mandateve ishte një pastrim i sakt dhe i mirë i parlamentit nga deputetët inkriminuar të opozitës. Ndërsa për lidhjen për zgjedhjet të parakoshme, unë jam kundër zgjedhjeve parakoshme, jam kundër qeverisë që kërkon opozita, se kjo qeveri ka një mandat 4 vjeçar dhe është mbështetur pa dal nga vota e lirë dhe e ndeshme popullit shqiptar dhe ka mbështetjen më të madhe të shqiptarëve sepse po i shërben popullit shqiptar në mënyrë konstruktive. Gjithashtu, për ato vjedhjen e votave që thot opozita, opozita ka vjedhë vetë votat në 96 dhe në 2009 që nuk hapi kutit dhe në 2017 partia LSI-s me parat atit të drogës të Balilit bleu votat e vetëja parti që ka bleu votat në 2017. Ndërsa për çështjen e atit të duhet të hapet sa më shpejt spaku dhe të gjithë ta politikanë të inkriminuar duhet që të dalim para drejtësisë. Gjithashtu, kërkoj që në drejtësi nuk duhet të ketë me prokuror dhe gjyqtar të inkriminuar, zotë gazetar. Duhet të largohet nga drejtësia, kryetari i gjykatës lartë, Gjergjaj Zaganjori. Duhet të largohet Besim Hardarmataj, që kanë kandiduar dhe për shpakun. Duhet të largohet gjithashtu edhe Gentian Osmani, se këta janë veglat më të forta të opozitës. Këto kishe zotë gazetar Miro Pashit, gjithë një falenderoj për emisionin. E qartë, falenderit juve, parë se të kalojmë të telefonata tjetër, do të lezojmë njësa prej komenteve në Facebook. Hanife Kola, kjo opozit do të bëjnë 97, do të aqoj vendin në luft civile, sepse kanë frikë nga drejtësia që po vjenë prandajnë bëjnë rëmuja dhe protesta. Duan pushtet në tavolin. Shkruan në Avdyli Sufi, Edi Rama, Sali Berisha, Monika Kryemadhi, Ilir Meta e kanë vendin vetëm në Burg, se Lulzim Basha është i pafajshëm, sepse komandon Sali Berisha. Sali Martina i në shkruan, më vjen keq që në Shqipëri pranojnë të shkohet në humner dhe nuk dërhiqen, si të majtë dhe të djathë paka shumë. Më rëndësi ka një karike se sa gjendja e rënduar në Shqipëri. Rama duhet të dërhiqet dhe të fitoj pa blerje vote nëse është ndershëm. Blerja votës është rrugë pa krye. Problemi është se a do të tregohet të ndershëm deri nesër edhe këta të opozitës. Niko Smici, mi mëngjesi dhe urime për emisionin, do të thoja me pak fjalë, fatkeqësia e Shqipërisë janë këta politikanë, që s'mund të themi politikan. Nuk bëhet më Shqipëria, po filloj kështu me këta hajdut në të dyja palët. Edhe e fundit është Lali Vahaba, respekte dhe krenare për kryeministin e vendit Zotin Rama. Ai bën ligjin dhe shtetin dhe vetëm Edi Rama do të aqoj Shqipërinë në Europë dhe jo kriminelet dhe hajdutat e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, thot një tjetër komentues. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirë mëngjes, përshëndetja. Përshëndetje, mirë se erdhe. Sa për këtë lakimi të emrë të zotit Berisha, doktor Berishës, për të gjithë të rënusje e përgujojnë, do t'imi të kësë me kanë në tokë, zotit Berisha ka qenë është dhe do bedet bërë shteti. Ato që përmendin edhe lakun emrë e Berisha do të marë në abdes, do të pastrojë të marë në lakim emrë ti. Tani, nuk do të qësë për temë në sot, mund të më kujtoj se mund të harroj, do të qësë për temat që në ditë vazhdi. Pa dhe diqë. Tani, thonë, ndërkomtarët europianët edhe në Shqipëri për krizë aktuale. Do të vinë, as do të vinë, kur erdhen, kur se erdhen. Edhe të europianët. Diqë është një lafi urtë populorë që thotë nga zonat tona. E din luga që ka vorba. Tani, që thënë europianët që erdhen? Thanë pikrisht ato që ka thënë Edi Rama gjithë këtyre gjatë viteve që na jemi në veritur edhe na ka gërditur. Po për mua, do të thonë e Europianja apo ndërkomtari. Do të dalon të Edi Ramën me demokracinë. Do të dalon të Edi Ramën, kriministë aktual, e të shkuarën e ti me tasmen e ti. Dhe Europianët, zotëri, që këmë respekt për ju,
Faleminderit. Nuk duhet të prishin rahatin e tyre. Duhet t'jemi realist. Ata, ndërkombëtarët, duke mos ditë lugën që ka vorba, edhe flasën se gjithmonë man ka i forti, nga qeveritartë, nga çdo qeveri qoftë ajo. Por duhet bëjnë dallimin, si është sjellë kjo qeveri gjatë gjithë kohës, se si erdhi kjo qeveri. Edhe atëherë, se këto kërkon që kjo lloj valgodise mund të godasë edhe ne si Europian. Po jo, nuk kam atë mendimun. Nëse çdo qeveri europiane apo e jona që është aktualja, që sillen këtë mënyrë që është sjellë deri më sot, duhet të çojë popullin në këmbë. Edhe ta heqë ato në Evropë këtu ku jemi ne. Këtu është dallimi europian ose ndërkombëtar, që nuk e di në detaj. Nuk do të mbërë me këtë rast as Berishën, as të Djathën, as të Majtën. E para, e dyta, ndërkombëtarët, si të themi për ndërkombëtarët tani, si të themi, që të themi, tani Edi Rama, si që e nisi po e bitisën. E nisi me njësë një anarë që u bo gjak derdhja, me hunjë dhe drunë, dhe po e bitisën në një konflikt civil, apo luftë civile që të nuk e disurin asë një mënyrë. Ky njeri, ki përbinç, është një lafjurt popullor që e flesëm nga zonat tona, zoti gazetar, po? I zoti e ndërë goman nga banta. Ki përbindës, se unë aderun një parti, e aderun të Djathën, po qofti Djathë, qofti Majtë për mund, nëse ka të lojë sildhje, nuk është njeri. Qofti nuk është familjar, a njeri rrath parë dhe familjar rrath dytë, jo, u dhe shteti ashtë më pak. Por, duhet ikë, se sa është vonë, mos të që vendi, se nuk e defiroj në konflikt civil. Se në konflikt, e di, ta fende diçka tjetër nëse ke durimin? Po, sigurisht. Në dhoma tona debatohet, se kemi dhoma regionale në zonat tona, mm-hmm. që shtrojnë rafë, jo me divana, edhe bëjmë kuvendet që janë kuvendet regionalisht. Po. Edhe se është një shkollë kje jona, edhe kur vritet dhaj, diskutoj kur vritet, a vritet dhaj, nuk vritet dhaj. Vritet, një menqur që kishte një bagaj disi ma me horizont, po? Nuk vritet vlaj. Vlaj vritet atë momentin kur bashkohet me hasmin tanë, dhe ajë që t'ka vëra një pjesar familjes, edhe bashkohet me ataj vlaj, atëre vritet vlaj. Tani në konflikt civil, pe qonë kënjëri, ki përbind, ki gangster, ki qatë seni, ore, për interesat pushtetit, për interesat personale, nuk du të dhijgjimi ne. Jo interesat personale, interesat kombëtare, interesat dhijgjës e cilit. Po jo ki për interes për të fizu shtetin, për të mbajt për shtetin. Qofti Djathë, qofti Majtë, ka me shqetit më të pasër. Por ky, sa që është vonë, të heqë dorë nga karëgjës leku. Të heqë dorë nga prepotenca, aroganca dhe kanserizmi. Të heqë dorë nga kjo. Të heqë dorë, se i ka dhënë prova taj. Prova me qarë ka qenë gjitha to. Tu ke fillu që më nga nga arta marë ku që ka zhja të urore, edhe dheri ku tha, unë ikë kur dua unë, jo pëse do një ju, ikë se në mërzite. Ka një kuptim të thellë kjo. Para ne du t'jemi të qartë, ne si fundelefonusa, si popull shqiptar, të luftojmë për integritetin dhe dignitetin shqiptar dhe europian. Gjithë mirë, faleminderit për kohën. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, zoti gazetar. Mirë se erdhët, faleminderit që bëhet pjesë e emisioni. Edhe unë desh të shprej atë mendimin tim, nuk e shoh të drejt, nuk e shoh hiç. Po? Nuk e shoh hiç të drejt, do me dhem këtë shprejë, na neve populli. Po? Që të përkrash një njeri që Shqiprin e ka hedhur në zjarë po ben 30 vjetë. Mhm. Vra deputet, vra demonstrus, vitë pronën, ku janë kombinate, uzina, fabrika,
municionet, ku që i shpërdoroj, Edi Rama, socialistja, apo a i kesh bur shteti që thot a i zotëria, na vjen a i, a i sot ka ardhë në Shqipëri, nuk e di, apo e shmosh e redhe, nuk e di, më vje shumë keq dhe falderoj një Evropën, shokët e Evropës që erdhën edhe bajtë një qëndrim atë një duhet, edhe i drizit, bravo i qoftë i drizit, edhe shokët e ti, edhe ajo, në rizi. Po. Edhe ajo zonja e qupa e ati, atë Majdarit. Po. Ajo ka shumë gjera në dorë, ajo të kërkoj gjakun e tjapit, edhe të falim dhe të. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne, shkojmë pa unë burko tek telefonata tjetër, mi më njës për shëndetje. Një tjeta. Po, të falenderoj që bërë pjesë emisionit, më thuaj. Dy fjalë kisha për sëmë. Po. Njerë e para të gjova të nartë ndokën të njës 24. Po. Po qarë deputetë e qarë politikanë shkemi ne që kërkojnë të përfajsoj zonat që kanë zjedhër atë deputetë. Me gjithë që i deputetë është zjedhër nga PD-ja, nuk ka atë partia e ti asë një deputetë. Edhe sharlatan njeri që fletë të ato budalëqe që nuk i thotë asë një njeri që se ka haberin e politikës. Unë nuk e kuptoj se që politikan janë këta. Hajde të kalojmë të kë Lulë Basha. Lulë Basha sa po dovi, mbrem nga zyra, i vajtën nga detarët e përëtën që të ka bërë ftesë e dirama për takim. A i me një hundë të mamë për arroganti, që se ka i denë se kujtë i thonë politikan, i tha me e diraman të takojmë 16 mars të ati në thanë bulevard. Qa të bëjnë bulevard? Prap nuk e i dorë nga bulevardi që ka gjakosur aji dhe gjaku i atyre që vrahu aji, akoma nuk lara ati në bulevard. Dhe gjaku i atyre lahet, vetëm kur Lulë Basha, me gjithë Sali Berishën, e me ata Fatmir me dite, ku di u qajan ata të 26 fëmive që vrahu në Gërdecë, pas dhe në logari këta, pa pasua gjakun e atyre, nuk ka rrugë tjetër Shqipëria. Ore këta janë, ne në mbytën kriminellet, ajde dhe të kritikojme dhe diramën për ta mungesa që ka në, po barikata kërësore që nuk e lënë, që Shqipëria të esë për para, që aji u betua, tha, nuk hynë Shqipëria në Evropë, tha, po se futëm ne. Po qa do e futë, jajnë? Qa do fuzi në Evropa i? Ku që pranon atë në Evropa? Atëja kanë bëllur të raportat. Kjo është mizerabël politikë që zhjeri. Me ndua se me dorëzimin e kartonave ishte shansi fundit që do të arzonin e diramen. Prap, Evropa u hoqi dru që të ambaj në mënd tri jetën. Që nuk kthehe në politikë kur në kurës atë. Po su formua, ose po u riformua partia demokratike me njërës të ndërgjeshëm, shqiptar, që në kurseve në kuvend, të kritikojnë ata që bëjnë gabime, për kështë është opozita, të kritikojnë atë që vjetë, atë që nuk është në vine e popullit, në të drejtën e popullit. Ja për atë, po, ja atë mendimin e minatorve. Sa kohë edhe sa vite ka në që minatorve të akome nuk u japin statusin. Edhe këse unë e ka në dorë qëllisë, e ka majoranta. Pse tja jep? Unë të një bëhe me opozitët. Po këtë të bëhe opozita. Opozita këtu të këneve është kriminale. Ka marë emrin kriminale që më dy prilë në Shkodër, që kur një vrau ata djemë të Shkodrës. Qa atere me gjak ka jetuar tërë kohën partia demokratike? E qartë, mirë, të falenderoj së të rinë që për pjesë e këti komunikimit e drejt për drejt, shkojmë pa unë burko të telefonata tjetër, mirë më njësë për shëndetje.
Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjithë. Po, të lutem ngrije pak zërin në mënyrë që edhe dëgjuesit të dëgjojnë më qartë mendimin për temën. Jo, uroj programin, faleminderit shumë për edukatën, kulturën tuaj që na pret si vllazën me dhanë mendimet tona. Faleminderit juve. E mendimi jem është që këta politikan ju lutëm shumë të marrin shemull të populli edukum që kem djem shumë të mirë, kem familje shumë të mira, nuk i kem të kësi asa ta që drejtojnë, se të thyjim prisit e shtetit, mu më duket shumë e pa drejt dhe nuk më lejen etika edukate e familjes. Për ju lutëm shumë, ne, si njës të thjesht, të japin ato menimet tona që të bashkohna, dhe të drejtojnë ashto si të ecin në rrugën më të bukur që e kemë shemëll e një Shqipni të drejtusat e fes. Urdhënoni të marim shemëllin më të bukur që i pushkatun i vëran dhe nuk lëpin hakmarje dhe nuk fyjnë ashem. Dashunin që kanë musliman, katolik, ortodoksi, të marrin shemull një të vllaznit tanë që drejtojnë pa inade, pa fyrje, nuk fitojnë zanë, i më vllazën, i një zjakut. Kja është edukata e shqiptarëve të kemë ku marrin shemull një partë tanë që kanë nën jetën për këtë dhe mos t'i tendrojmë asata, ashtë të dinë me drejtua, opozit, është ma e bukura që t'japim në njënëve për plasna atë me dashni vlau me vlan, se nuk i kemë, a nësë e mos i fyjë, janë drejtuesat shtetit të kemë merin, ne i kemë silë, si kanë silë, e kanë për familjen e vetë, për edukatën e vetë. E qakë. E falenderoj zotrin që bërë pjesë e këti komunikimin të drejt për drejt, fatkesisht me më pak kohësat e tjere, por duke që nësa jemi në limitet e kohës, duhet ju falenderoj të gjithve që qëndruat në këtë transmitim të drejt për drejt me ne. Me njerë pas pak vinë në titut kërësor të gazetave, për ju që i humbët në orën 7, ndërsa bashkë të takohemi në fleshin informativ të orës 10. Derja të herë, mirë u pafshim.